përse të konë situatës ekonomiko-financiare e cilja ka qenë bashkëshoqëruese e pandemisë, që në momentin e çfaqjes saj, ne kemi paraqitur një seri propozimesh shumë të qarta, realiste dhe konkrete, plotësisht realizueshme, ku do të nënvizoja vetëm disa prej momenteve thelpsore, të cilat qartësojnë çfarë mund të ishte bërë dhe çfarë nuk u bë, ku konkretisht kemi kërkuar publikisht garantimin e pagesës me vlerë 80% për gjithë personat që janë në punë, po që nuk mund punojnë për arsye se bizneset e tyre janë të mbyllura për shkak të kufizimeve, pra karantinës, siç e kanë quajtur, dhe pagesat të kryeshin pikërisht në llogarinë e secilit punonjës për të evituar çdo lloj abuzivizmi. Së dyti kemi kërkuar rimbursimin e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për të gjithë punonjësit që paguhen me 80%. Kemi kërkuar që një sektor shumë delikat dhe me peshë të jashtëzakonshme në ekonomi, dhe jo vetëm aq, por dhe me cilin janë të zënë në punë më shumë se gjysmë e popullsisë, siç është bujqësia, të merreshin masat më njëherëshme dhe të përcaktoheshin subvencionim për gjithë fermerët, prodhimet e cilëve nuk mund të shiteshin për shkak të bllokimeve të caktuara apo humbjes tregjeve si pasojë kufizimeve të mëdha që vinin për shkak të pandemisë. Dhe AZBR-s i kemi kërkuar të bënte disbursim me procedura të përshpejtuara. Gjithashtu kemi kërkuar, dhe këtë s'duhet ta harrojë askush, subvencionim të gjithë pagesave të palikuiduara të studentëve dhe detyrimeve financiare të tyre për vitin 2019 dhe 2020. Nderuar qytetarë dhe qytetarë, është fare qartë që të gjitha këto propozime jo vetëm nuk janë pranuar, jo vetëm janë refuzuar, por janë shoqëruar me propagandë shumë të madhe, duke ecur në dy dimensione, në dimensionin e mashtrimit dhe grabitjes. Mashtrimi ka konsistuar pikërisht në ato shifra zhurmë më dha të qeverisë për qindra e mijëra qytetarë të ndihmuar, në rast se do të mblidhim gjithas bashku, popullësia e Shqipërisë do dilte më e madhe se Gjermania dhe Anglia të marra së bashku. Pra do të kishin bënë në Shqipëri rreth 150 milion. Kaq të çmendur ka qenë shifrat e hedhura me qindra mijëra nga kryeministri deri një ministër e caktuar thotë edhe 600 mijë qytetarë familje të ndihmuara që në ditët e para të konstatimit pandemisë. E vërteta ka qenë krejt ndryshe, shifrat po të njëjtës qeveri, të raportuar zyrtarisht, si pas atyre që ka bërë rezervat e shtetit pakove të bëra, nuk rezultojnë më shumë se 9.000 ca familje. Dhe kjo besoj që është nga më skandalozet. Edhe paketat e ashtu qytetuara të miratuara nga qeveria, si janë gjikundi në raport me arritin dhe qytetarët, jo vetë nuk arrin ko, po shoqërohen me një seri kriteresh përjashtuese, të cilat në sekondën e parë bëjnë që të gjithë mendojnë sikur diçka mund të përfitojnë dhe në fund fundit tek ata nuk arrin absolutisht asgjë. Gjithashtu, një nga dimensionet më të frikshme të kësaj çështje është dhe transparenca zero apo zero transparenca. Në mënyrë të përsëritur, me 10 herë kemi kërkuar qeverisë të mos na sqarojë ne si opozitë, po të sqarojë qytetarët duke bërë publike listat e të gjithë qytetarëve përfitues apo bizneseve së bashku me shumën përkatëse për krah. Kjo është fare e qartë për këdo, nuk kishim nevojë më të kërkonim qeverisë informacion, pasi do të ishte atje. Në portalet pafund që qeveria ka ngritur, portalet kanë kushtuar 10 milion, 100 milion euro shqiptarëve, të cilët bëjnë sikur bëjnë bashkëqeverisjen me shqiptarët, ama kur vjen momenti për të kërkuar transparencë, cilët janë përfituesit, në mënyrë të drejtë për drejtë, që dhe qytetarët kuptojnë kush përfitoi e kush jo, që një përfitim i drejtë dhe në raport me hallin që kishin, apo është një përfitim selektiv, të gjitha këto elemente nuk ekzistojnë. Pra ekziston vetëm zero transparencë. Sa i takon grabitjes, besoj që është një dimension i cili ka marrë dimensionin pikërisht të një qeverie kuislinge, e cila funksionon dhe punon vetëm për spekulantët ekonomiko-financiar, klientë të saj, pasi ju e shikoni që tendrat e qeverisë nuk grabitjen e qeverisë nuk e kanë dalur dot as pandemia, keni parë maska mbrojtëse që blihen disa herë më shumë se sa çmimi, respiratorë që blihen disa herë më shumë se sa çmimi, po që nuk harrin kurrë, dhe mos harrojmë që çdo pajisje mjekësore që nuk harrin kohë, në rast se duhet një smuri dhe i mungon, do thotë i marrësh jetën atij. Gjithashtu ka arritur deri këtu që spekulimi me të ashtu quajtura tendra sekret të mos kursejë dhe brenda sekretit madh shtetror
Pra një sekret i madh që duhet ruajtur se trondit shoqërinë është dhe letra higjienike. Letra higjienike dhe banalitet të tjera blihen në mënyrë të tillë. Po dhe kështu barna, të cilët janë pjesë e praktikës zakonshme mjekësore, shënohen si barna që duhen për COVID-19-ën në mënyrë që t'i lejojnë vetes blerje abuzive të gjitha formave. Por një problem tjetër madhor në rrugë qytetar është çështja e kufizimeve. Kufizimet pa asnjë diskutim janë arbitrare, spontane, abuzive dhe demonstrime reflektim i arrogancës së kësaj qeverie që ka shoqëruar gjatë gjithë qeverisë së saj, të mbushur vetëm me premtime dhe pa asnjë vepër konkrete, por në rastin konkret kjo arrogancë ka marrë dimensione të rrezikshme, antiligjore dhe antikushtetuese. Ne e dimë të gjithë që po përdorë gjendën e fatikësisë natyrore për të vazhduar me masat antikushtetuese të gjendjes së jashtëzakonshme të pashpallur në një herë. Vazhdon me një gjendjen e fatikësisë natyrore të kërkuar me insistim nga opozita që vendosi në kohën e dur e që u vendos vetëm me 2 javë gjysmë vones, ndërkohë që sot po spekulohet duke zgjatur atë me 2 muaj, por ndërkohë qeveria duhet të ketë një përballim më të mirë në botë pandemisë, dhe për paketat financiare të shkëlqyera pra ka bërë gjithçka, e ndërkohë mban gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Për sa të takon këtyre kufizimeve, ndërruar qytetar, këto kufizime abuzive dhe të paligjshme nuk i referohen asnjë modeli evropian, nuk ekzistojnë gjikundi të tilla, funksionojnë me fashë orare, që është një marrëzi shkencore pa dëgjuar, pasi nuk e pengon pandeminë, po e ndihmon sepse krijon mundësinë e grumbullimit të qytetarëve, gjë që është vënë re rëndom. Në gjithë aktivitetet tregtare, të cilët edhe ato funksionojnë me orare, në vend që të funksionojnë 24 orë, aktivitetet tregtare për produktet ushqimore apo farmacitë, apo daljet me orar, duke marrë masa krejtësisht kundërt nga ajo që janë për pengimin e pandemisë. E gjithë kjo situatë tregoi më së qarti që kjo qeveri e nënvlefsoi dhe neglizhoi qartësisht pandeminë, që tërësisht e vonuar në gjithë masat e saj, në raport për shumull me Kosovën, e cila mbylli shkollat pa pasur ende asnjë rast. Ndërkohë që mori masat dhe kishte testime në masë dhe një sasi më shumë të madhe në Kosovë, Shqipëria nuk kishte as testime, Shqipëria nuk mobilizoi mjekun e familjes, Shqipëria nuk bleu mjete mbrojtëse, masa mbrojtëse, nuk bleu respirator. Pra, momentin kur erdhi pandemia, e gjeti tërësisht përgatitur, krejtësisht të çmobilizuar, të çorganizuar, sa ju e dini dhe që edhe kufit me Italinë u mbyllën ditë të tjera më vonë, e ndërkohë që 10 që mijëra e qindra vet vinin vazhdimisht duke qenë një potencial bartës nga një vend me një ngarkesë të lartë epidemiologjike. Pra, thënë me pak fjalë nderuar qytetar, ne duhet të jemi të gjithë vigjilent për këtë shpërdorim që i po i ndodh pushtetit dhe demokracisë në kohët besoj më të vështira që Shqipëria ka provuar ndonjëherë, siç është pandemia, dhe duhet dini që vetëm një strategji qeveria ka shumë të qartë në kokën e saj, dhe që bën të pamundur ta vënë në funksionim me çdo mjet dhe me çdo formë, është mashtrimi me ndihmat, me shifra inekzistente imagjinare për të krijuar idenë që ndihmat janë, po pavarësisht se qytetarët nuk shikojnë, pra një realitet komplet imagjinare të rrem propagandistik goebbelsian. Së dyti, përhapja e vazhdueshme panikut me vdekje për të trembur qytetarët që ata të ulin vigjilencën e tyre, qoftë raport me dërmimin ekonomik familjar që ata psojnë, po gjithashtu dhe me rënimin e gjithë lirive drejtave themelore, liri mbi të drejta mbi të cilat mund të ndërtohet dhe dalja nga kjo situatë kaq e vështirë, pasi pa liri ekonomike, pa drejtësi, pa kufizime, pa heqjen e kufizimeve, pa veprimin e shtetit ligjor dhe barazisë para ligjit të gjithë qytetarëve, nuk mund të ketë dalje nga pandemia, qoftë ajo shëndetësore, qoftë ajo ekonomike, por do të ketë zhytje në një pandemi të re pa drejtësie, antiligji dhe antidemokratike. Sigurisht ne jemi të gjithë këtu vigjilent për të mos lejuar këtë gjë e për ta ndalur me çdo mjet dhe me çdo formë. Faleminderit, nderuar qytetar.